është mirë me qenë edhe me i falenderu. Arvnor, një pyetje kështu tetë spontane. Atë kanë betë alo ves me valzua, po valzën ka shpia, apo i bëna të hopat, apo... Me thonë, nuk e di kur dola para një 2 netë, 3. Edhe kur dolem në një vend, edhe në një sekund, ta shprit se po qona api bëj një pa djeshku, ne? Qo është pa djeshku, ka me na smegu se e kemë dëgju gjatë tërkohë. Gjatë kësaj kohë, sa ke qenë në denzit mje. Sem drejtë, unë në fillim nuk e kom kuptu as vetë. Edhe nuk e di pa djeshku, se që ma kishë qitë mu pa pjeshku. Edhe tash me atë valtarin tim edhe atë koreografin që ishën duke i bo valzimet, edhe në një sekund i kthejnë edhe unë e thash, qka është bre, qkjo pa pjeshka, dhe da unë nuk o pa pjeshka, pa djeshk, edhe pasaj duke që ishtë gjithat, edhe pasaj e kemë të një pas bohet, sigur, hajkore. Pa djeshka është kjo ngritja lartë pozicionimi këmbëve, ose qëto? Ngritje plakë. Kure mora ofertën për me qenë pjesë Dance Albania, që shë prita, a poate nështë ta këtë instiktin që kime mbri ka që largë dhe kime a dalë ka që mirë, se unë e kom djekë edhe kom poate që ke pasë shumë komente pozitive, edhe prej jurisë, edhe prej kolegve, edhe prej publikot, se publiko është ajo që nështë ta të vlerësonë mësë mirë. Falim derit. Unë e fillimisht kure kom marë ofertën për me qenë pjesë Dance Albania, ka pasë shumë muaj për para, ndukët qëshora, nuk e di kure kemi vendosë që unë e veç të tjem pjesë e Dance Albania. Edhe normalisht, gjithmonë është asë si fëmi e kom pasë andër me valzu. Në atë mendimin tim kam mendu që go gjatë di mirë. Po, nuk ka qenë asë pak e letë, normalisht kur shkova, edhe them nga njerëve me vetën ti, me them nga njerë, shqyqër që nuk e mendoj që kam pretë. Veç ideja, unë po shkoj, unë e kërcej. Atë kur të balafaqosh me realitetin, ka qenë shumë e pështirë. Them drejten, këto pa djeshka, që po i përmenda, valzimet, rëtullimet, levizjet. Gjatë tërë kohës, javë të para, unë gjithë dit kam qenë me dhimbjet kokës, kam qenë erëzume, sakatume, këj trupin e ma vjosën. Por që ka qenë shumë e bukër dhe shumë interesantë, shumë fanë. Ne realisht, para pa me kemi pasë normalisht një orë ose dy në ditë, gjithë dit e kemi pasë. Dhe me thonë, unë e përreth 2 muaj e gjysë, nuk e di sa kam qenë druca, këse shtë të 2 muaj e gjysë, afer 3, gjithë dit kemi pasë prova. Gjitha dit ka qenë me imësu koreografit, ka ndryshu nga java koreografia krejtësisht edhe ka qenë gogja e pështirë me më ambientu edhe me pasi sa e pështirë është pjesa e valzimit. Por që fatë mirësisht ja kom dalë me aftë mirë edhe gogja mirë, ja kom dalë, shtu që doshtë aje që më ka befasu mas shumë të është ka qenë pritja e publikut, komentët që i ka marë, ndështë tam kishë mungu paka shumë edhe publiku shqiptarë, se nuk kam qenë prezente që sa vite, edhe ndështë kur erdha e përjetuva një afërsime me publiku shqiptarë, kështu që më të vërtet një ndini buku një eksperiencë e re, një eksperiencë ndryshë njëtë nga ato qka do që kam bërë ma heret. Përveç asaj, nështë ta një spektaklin nivellit të tilë, një spektakl ka qima, ndështë ajo skend, sa dë që duket në ekran, ndështë onë sa dë që e kom pasë përvojën e televizionit o të kamerës, e di që për herë të parën e kom pasë emocione, kom pasë frikë, se ndështë ta skena e madhe të hajke. Edhe ka qenë gogja përgjithsi e madhe, gogja stres, se si ka me dalë, ndështë ta ti ke ushtu krejt jave, edhe e ke pasë vetëm një minut e gjysa, me thonë atë periudhë kohore, edhe ndështë ta ti ke valzu shumë a mirë në prova se sa në spektakel, ndështë ta nga përgjithsia, publiku, ndryqimit, gjitha këtu e kam për vete, dhe pastaj vind të dëshfrimi me vetëm si se realizova dhe këtu pak ma mirë, adhe se qëtu e këmë bo ma mirë, po ka që ke pas atësiren edhe paka shumë ka qenë edhe fatësën, ndështë ta nuk është nata jote, nuk ki që ka bënë. Qysh kanë qenë raportet me kolegët, me të tjere që kanë marrë pjesë, e po ashtu dhe me jurinë, sepse ndoshta në garat tila shumë shpesh diskutohen raportet brenda për brenda garës, ka i natë, ndoshta ka ndoshta